Shikues të radio-televizionit Qyri Blu, përshëndetje. Në kuadër të emisionit kulturor, sot kemi një shkrimtar i cili vjen nga Kosova këtu në Zvicër dhe ai është Mark Kuzhnini. Unë Markut i dëshiroj mirë se ardhje këtu në radio-televizionit Qyri Blu, ku bashkërisht do t'i shpletojmë disa punë që punime, shkrime, cilët ju në moment mirëni dhe e zhvilloni aktivitetin tuaj. Mirë se gjetëm juve, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe për juve. Mark, çka ju shtyri juve nga Kosova të vini këtu në Zvicër? Thjesht ishte një vizitë familjare, kështu për festat e funditit. Pastaj thash pse jo dal pak shoh vendin këndej, se i mbyllur në Kosovë kështu. Që vetëm se të informoj teleshikues të radio televizionit Qyri Blu, Mark Kuzhnini është poet, i cili deri tash ka shkruajtur disa vëllime, për cilët ne do t'i bisedojmë njërën pas tjetrës ashtu, si që edhe shikuesit do të dëshirojmë. Atëre, Marku pra është mysafir këtu në Zvicër, te vllau. Dhe si ju duket Zvicra në krahasim me Kosovën, Mark? Zvicra vend i mirë, vend punëtor. Kosova është pak mbrapa me punën, po sa i përket Kosova është Kosovë. Është vetëm se puna apo ka dhe diçka tjetër? Që ndoshta ndryshime ti shef në atë kohën, në atë periudhën e shkurt Po, kohore? ka dhe shumë gjëra tjera, ka pasërtia nivel shumë të lartë, çdo gjë tjerat janë mirë, këtu është mirë, qetësi, çdo gjë. Po ju e keni vllaun këtu, apo? Vllau është kohë gjatë këtu në Zvicër? Jo, ka 3 vite diku kështu, jo më 3 shumë. vite. Po ju në Kosovë merreni me shkrime, me poezi. Me poezinë konkretisht. Këtu në Zvicër, a shkruajtë ndonjë poezi nga që ka ardhur? Kemi shkruajtur. Po, po, po sigurisht. Atëre duhet patjetër sepse po, kemi shkruajtur. Këtu kanë jetuar edhe shkrimtarë më herëshëm Sigurisht, shqiptar ça ju pe sigurisht, e sigurisht. një numër tjerë. Sigurisht. Lulja me nder, por pa erë. Kështu kanë thonë në disa shkrimtarë këtu në Zvicër. Mirë po, unë e me sa këmë pa disa vëllime, ti ke shkrujtën edhe për janarin, po ke shkrujtën edhe diçka për ma shumë që kanë fakt, ndoshta në janar, ndoshta me ndonë se në lullet kanë erë këtu në Zvicër, apo? Ai besoj që kanë, po janari është saktësisht muaji im, muaji lindjes. Do thotë se kam thënë edhe në poezi është un jam bora e janarit, nuk jam shiu i pranverës kështu. Nuk jam gjithë i vishkur nga vjeshta e këto gjëra, po e kam lidhur çdo herë me timën personal. Kjo ishte vetëm se, Po. ashtu të themi një lloj Sigurisht, sigurisht. metafore. Mark, mua më vjen mirë që gjendesh në Zvicër, e posaçërisht këtu në radio televizionin Qyri Blu, i vetmi kanal shqiptar, i Ju cili, përgëzoj. faleminderit, është kënaqësia, jo vetëm se imja, po une jam i bindun e gjithë shqiptarve që jetojnë që do të shqitojnë këtë emision. Dhe je gjithmonë i mirë se ardhën këtu. Faleminderit. Çka është më e rëndësishme për teleshikuesit tan, ta dim kush është Mark Kuzhnini, vjen nga vendi i Prizrenit, jeton dhe vepron atje. Saksisht nga një fshat i vogël afër Prizrenit aty, cili me emrin e vjetër njihet si Serbice ulët, ndërsa me emrin e ri që kanë pas luftës së Skënderbeut është fshati Arbanas quhet. Me poezinë kam filluar 23 vjeçar kështu. Do thotë ka pak vite, jo shumë. Po, ma herët i një marë me shkrime, Po, ashtu... nga pak me tregime me këso tekste, po. Po. Qka ju shtyri juve që në Kosovë të mereni me shkrime? Lexohen atje poezit, apo romanet, apo... Fatkesisht ka mungesë leximit. Po, vullneti kur nuk le ke vullnet ta bësh një punë edhe pse nuk është profitabile, sepse nuk bëhet ajo që e ndjen me shpirt, nuk e shikon njeriu ta bëj për profit vetin, fitoj diçka nga ajo.
Neve nuk na lejë vullneti edhe vazhdojmë ne me punën, po lexues ka pak. Do thotë se është shekulli i teknologjisë me një fjalë. Është shumë e vërtetë, do thotë dashuria ndaj profesionit edhe në rrasë nuk përfiton, në fakt ti përfiton nga ajo. Po, sigurisht tash. Është ana sjellta çdo herë, njëri do fitoj këtu. Patjetër, patjetër. Unë për televizionistët që ti kemi këtu disa gjana pak më të qarta. Kemi këtu edhe tre vëllimet ku i katri pritet dal, po. Sa ashtu unë kam informata. Vëllimi i parë është Fryma e vetmisë. Kjo është botu në vitin 2012-2013. Po, aty. Po. 2012-2013. Çka na thoni rreth këtij vëllimi, Mark? Poezi që janë brenda saj janë poezi me tema sociale, tema si një rime, tema lirike, dashurisë e tjera janë përzjera, po dhe nuk mungon edhe frima e atë dashurisë brenda saj. Pasi që është viti 2012, keni këtu edhe diçka rreth Kosovës që keni shkruajtën? Po, sigurisht ka. Rreth luftrave apo ka edhe nga ato tema, por po ka më shumë tek libri i dytë kështu. Cilës poezinë që e kam përkushtuar Adem Jasharit e disave kështu heronjë dëshmorëve kombit. Heronjë të kombit. Sa poezi gjithsej ti keni në këtë Fryma e vetmisë? Kemi 106 poezi. 106. Po në këtë vëllimin e parë, këto 106 janë nga jo periudhë kohore 2012-2013, apo ke pas ndoshta dhe maherët? Jo, është vetëm nga periudha, do thotë 2011 dhe 2012 gjithsej, do më thëmë brenda 2 viteve. Do thotë, janë përfshit gjitha këto brenda 2 viteve. Ne këtu shofim pikturën një vajzë me violinë. Qka ju shtyri, qka do thot kjo piktur, ka ndo një farë? Po është një, theme si është një vetmi, e cila gjithë herë i këndohet edhe vetmis, do thot, ka një tingull vetmi e këtu, pra atë është vendosur kjo pamis. Fryma e vetmis, nga është kjo ide që të quhet kjo vëllim? Tjemi më real, këtë ma ka propozuar një miki imi cili në fillim, nuk ishim përbojnë atë të zgjedhim titullin neve vetë, edhe të shëqëris rethi tim, ma epni se i ledzoni poezit i mija, ma propozoni ndoj titull. Su e rëdhin për fundim një miku im nga Prizreni, Korab Gërdelaj, është shokin imi mija, edhe më tha, të ta propozoj unë, pasaj kur u konsultova me Shpinë Botuese, e përzodhëm këtë, definitiv. Me siguri ka diçka, këtu në rrasë e ledzuesit e ledzojnë, atëre me siguri më brenda, pasaj shoku të ka propozuje, dhe thot i ka ledzuaj poezit e tu. Po, sigurisht, ka që ndjekë si tjërë. Po, pas vëllimit par, ju keni shku edhe në himni i kohës. Po. Dhe thot, nuk keni ndalën vetëm se me këtë vëllimin e parë. Kjo është edhe, dhe thotë, vëllimi dytë, i cili është botue në vitin 2015. Himni i kohës. Këtu shofim një dirigent. Kjo është profesor Nazim Tara, profesor i muzikës, cilin e kam takuar, kam shkuar direkt në shkollën e muzikës në Prizren për ta gjetur një dirigent, për shkuar në kala për t'i bërë fotot. Dhe ka punuar si pami një mikëve jim shumë i mirë, dardan bitu që një dizajner i rishtu. Edhe kishim idejnë që, aji kishte idejnë faktikisht që duhet shkonim në kala të Prizrenit të t'i këndonim himne vendit, t'i dirigjonim himne nga kalaja, sepse brenda saj gjindën himne të kohës, kohës të anishme. Shumë i qartë. Tu si duket keni ma shumë poezi se në vëllimin e parë. Po, sigurisht.
nga viti do të 2013 në 2015, pra po është themi një diferencë kohore atë rreth 2 deri 3 vjet. Po, kemi lënë edhe ndoshta edhe 5-600 apo 1000 poezi tjera për t'i përzgjedhur këto që ke marrë në përfundim sepse nuk janë vetëm këto. Keni shumë më tepër. Po sigurisht, sigurisht. Mark, sa kohë nevojitet ty e një poezi me shkruajtën, ashtu themi me 5 strofë. 5 strofë, themi shumë 5 minuta. 5 minuta. Kur është koha saj, po, kur vjen frymëzimi. Janë ato momente ku ndoshta e ke idenë komplet domethënien e asaj poezie dhe fillon me shkruajtën. Neve fillojmë pa titull. Ndoshta edhe ndonjëherë këndojmë kështu e flasim me vetë sa që të tjerë thonë, "Ha, paska lojtur mendsh ky." Unë shkrimtar s'kam qenë kurrë. Prandaj me shkruajtën di. Mirë po, poezi në fakt nuk jam marrë me to. Për atë arsye edhe ju pyta se kjo është një profesion ku një poet me siguri e ka atë idejën sakt kur të filloje e din çka kërkon nga ajo, apo? Unë mendoj që për kundër asaj që dikush tjetër fillon brenda nesh, dikush tjetër e mbaron me pikë brenda nesh. Detyron të thotë diçka. Detyron diçka. Sa që unë e kam pauzuar këtë si kënga me mece, po kush ka veshë dhe gjonë atë. Si cili mund tjetë poet, sigurisht, po janë të rallë që dhe gjonë atë zërin e mbrenshëm dhe e shfaqin letër, atë këndim. Ju, thatë pak më herët se në këtë vëllimin e dytë keni përfshi edhe disa poezi me përmbajtje kombëtare. Po, është kapitulli fundit në këtë libër, dhe unë udhë kryqë. Ju gjendën do të thot poezit që në fund, do të thot është kapitulli i fundit. Dhe i përkushtohen më shumë atë dashurisë. Atë dashurisë. Keni këtu poezi për dëshmor apo keni poezi për përvojtjet e popullit? Po, në përgjithësi për përvojtjet e popullit, për bukurinë e vendit, që është do të thot Shqiptaria me një fjalë, jo vetëm Kosova apo jo vetëm pjesa Maqedonisë ku banojnë shqiptarët apo po zona tjera, apo në përgjithësi për Shqipërinë natyrale. Për Shqipërinë natyrale. Po Marku, cilët më tepër të flenë, cilët poezi, tematika e cilës më tepër të flenë për natyrën në rrasë shkruna, apo për vetë vetën personalisht? Lirika. Lirika. Lirika, sigurisht. Lirika. Po për shqiptarët unë e shof këtu në këtë të fundit gati çdo poezi është dhëtë nga Adhe në Udhë Kryq. Ke goxha disa poezi dhëtë që i ke shkruajtur vetëm se për Adheun. Pse në Udhë Kryq? Po jemi në Udhë Kryq sepse Kosova mbeti siç mbeti si shtet. Dëshira e shumë njerëzve, shumë dëshmorëve që ikën edhe ishte bashkimi kombëtar. Neve mbetëm tani në Udhë Kryq pa shumë drejta, që ende Europa vetë na i cenon ato. Edhe kemi mbetur kështu si të verbër. Shqiptarët mirën për gjësi janë se cili me politika, po? Po. Unë nuk e du politikën. Po mirë, a njofin politikën? Jo. Në rrasë mirën? Jo. Vetëm merëm. Merën me politikë, sa për thënë, po merën me diqka. Do të ta ja qëllojnë, është diqka tjetër aty? Aty është krej diqka tjetër. Po, pare se të kalojme dhe të vëllimi i tret, Marku, qka punon një jetën e përdiqme, me qka meret? Jeni familjar? Fatkesisht, jo, i pa martuar veçarës. Pa. Fatkesisht pa punë një erë. Shofim tarë, neve shqiptarë, dhe bëhet mirë, themi. Me siguri Kosova dhe ti mare kamët. Bese që po. Kamët e djatha, niset mbarë dhe ti shkohe mbarë. Jemi tash edhe në prag të përfundimit vitit 2016 dhe ashtë zoti, ne mërgjimtarët vujmë shumë për Kosovën. Sigurisht.
dhe dëshirojmë që çdo herë ta shohim atë vërtet ku duhet. Mirë po, në fakt, për momentin ne jemi mërgjimtarët tepër të dëshpëruar me zhvillimet pas luftës në Kosovë. Është shumë e vërtetë, është patkesisht është ku është tani, por shpresojmë që do bëhet më mirë. Shpresojmë edhe ne, i dëshirojmë Kosovës atë çka i kemi dëshiruar edhe para luftës. Shkojmë te vëllimi i tretë, lule janari, pak më herët thatë se këtë keni quajt në këtë mënyrë për arsye se vetë jeni lindur në janar. Po. Është një janari data e lindjes juve? Jo, është 27 janar. 27 janar. Në këtë vëllimin e tretë, në thuni edhe rrëth kësajnë, qka keni përfshim ma tepër në këtë vëllimin e tretë? Ka poezi lirike kështu më shumë, ka edhe nga ato socialet, po është edhe poezia parë që kam filluar, dhe thotë këtu është Besoni. Po? Atë kam botuar këtu në erdi momentit botohet këtu. Stin e bukur. Këtu e ke poezinë e parë. Po. Do thot, është janari për ty e... Sigurisht, dimri është stina më e mirë? Po, për mu po. Do thot, e doni borën shumë. Po, Mark, akuz dashurie. Unë e shofë do tema ku vërtet pak janë... jashtë kohës. Do thot, janë disa tituj ku prekën ndoshta për së afërmi me ndjenjët e tua, po? Po, jarë. Nuk mund të mojë asë një krijuës i cili krijon diçka dhe thot, jo, nuk është diçka imja. Jam bazuar diku. Mund të bëj një romancier, po jo një poet. Për rreth vetës, Mark, ju jeni ndër një organizat shkrimtarve që funksionon atje në Kosovë, apo në Evropë? Jam një shoqat aty, aqë Stefan Gjeqovi, që është në Prizren, po? Një shoqat shkrimtarve. Tu t'je jo njëherë, edhe libra që i kam janë në tregun, vetëm në Prizren, do thotë, në librari në Prizren, jo më gjë. Po, shpresëm gradualisht. Si është për hapja, apo të themi shqitja e këtinve librave atje të këni? Është vetë në njërën individuale duesh, vetë autorit duhet dalë të shkojnë në për librari edhe t'i shpëndaj kështu. Po, në për shkolla shkoni? Po, në për shkolla nuk është që kemi qenë, po duhet marrësh leje, janë disa procedura atje sigurisht. Pa tjetër. Jo që kemi provuar, neve jo. Mirë, pasi që jeni i papunë, në fakt ju nuk jeni i papunë se ju shkruni, mirëni me këtoa. Dhe dhe të kjo është edhe unë apo profesioni ju. Po. Dhe dhe të jashtë asaj shoqate, po, dikund ma larkë keni tentua, po, jo, kontaktoni ndoshta me shoqate, jashtë vendit. Mendojmë për atë dhe jemi drejt asaj rrugë, për hyrë në kontakte me tila. Shofin njerë, sepse kam disa bisedime për në Shqipëri, dalur atje në Tiran, në tregun e Tiranës. Njife me ledzuosin atje dhe njife të ledzuosin me Marku Zhnini, kështu. Por, qëllëm këti viti që vjenë, kështu. Në Shqipëri, në Prizren, në Kosovë, po në Makedoni? Kam mitë shumë, kam njerë shumë faktikisht që më përcjelin për mes portaleve kështu rjetëve sociale si Facebooku, sepse aty kam filluar duke i publikuar sëfari. Po, ka kërkesa, kam pas vetë që më kanë kërkuar njerëzit ku mund të gjejmë në Macedoni libri, ende nuk kam dalur andej, tharë se jam momentalisht vetëm në Prizren. Po, do bëjmë gjithë shka që dalim atje, sepse ata që presin nga ne duhet t'ja ofrojmë libri, duhet t'ja ofrojmë. Pa, diskutim, une i pash këto poezit, që kanë në fakt për momentin tregu, e kërkon poezi për kang, a shkruni edhe ato? Po, unë kam shkruar një tekst kështu që është publikuar faktikisht, është
realizuar ai, po një këngëtari aty një miku tim, Edian Qotit, cili është realizuar në vitin, që folë. Merrem me tekste, nuk e kam atë problem, por teksti si tekst është projekt. Sa poezia është këngë që vjen shumë shpejt, por nuk e kam atë problem, merrem me to. Varet për kërkesa. Unë e thash spontan, sepse kjo është një temë për momentin aktuale. Po, sigurisht. Sidomos në Kosovë, kur vinje koha e dasmave atëre, atëre lulëzona jo, edhe tekst shkruesit e këngëve, unë e di janë të kërkum. Janë, është e vërtet, sepse këngëtari nuk, dhe herë edhe shumë janë trallë që shkruajnë vetë. Është një pjesë për shembull ta që merren me repin, ta shkruajnë vetë tekstit, se kanë problem. Përsa pjesa tjetër, zhandre tjera të muzikës, duhet ta angazhojnë dikë që t'ja shkruajë një tekst. Patjetër. Po Mark, pas këtyre tre vëllimeve, unë kom informata se jeni gati edhe në përfundim apo dikund aty në vëllimit të katërt. Po, jemi në punim me sipër, shqyqojmë tani si do shkoj puna, po jo që në mungojnë poezit, kemi poezit mjaftuashme, se vetëm këtë vit që kam shkruar janë afro 200, po shofim njerë. Thashtë që duhet dalë njerë në Shqipëri, gjerohen pak në visër shqiptare, shumë më gjerë. Nga fëmiria ti, me siguri ndoshta dhe atëre kish krujtë në tysh nga bankat shkollore. Sigurisht. Kendo një poezi që në atë kohë e ke shkrujtën, ndoshta e ke përpunu mirë, po nuk e ke publikua akoma? Jo, nuk i kam publikuar ato, kam pak nga to, nuk kam shumë që më kanë vetur. Kom disa informata nga disa miqë tu? Po, sigurisht, po nuk i kam publikuar dhe nuk i kam përpunuar ende, su presim për do njerën vëllim dalë në ato. Me sigurin vëllimin e pest? Nuk i dhjet. Atëre kur të bëhet një dorë e plot? Nuk i dhjet, do shto. Mirë. Po, dhe thotë, si është bashkëpunimit, temi ashtu me shkrimtartë në Prizren aty, po edhe në Kosovë. Keni kontakte jashtë rrjeteve sociale? Po, kemi kontakte shumë të mira. Njerëzit që njo, shkrimtarë njëftohen në për takime letrare, kështu, edhe unë kam filluar vonë të mere me to, ti përkushtohen pak, drejtohen nga to, po mirë, kam njëftuar miqtë mirë dhe njerëz që me të vërtet janë penës, kështu. Dhe zotin, në largoj për atyne që shtiren si shkrimtarëve të. Ka shumë, fatkesisht. Dhe bëjnë biznis këtë punë, po kjo nuk është biznis. Mirë, edhe shkrimi është një biznes, themi ashtu. Po. Kur je përjeton, kur e ndjen, edhe ja jep mundin që në fakt një punëtor që punon dikun tjetër dhe thot në atë kohë t'i e bon ndoshta dhe në shpinë, ndoshta dhe në bibliotekë apo dikun tjetër. Po sigurisht, po t'hy unë biznesin tënd, kam hyrë nga i natin ndoshta. Kam hyrë të bëj se po e bën ti. Por nëse nuk e ndjej, unë pse t'hy? Pse ta ndërpres rrugën ty apo ndërhyn punën tënde? Është pa diskutima. Është mirë, se cili... Kjo është koha, është gjithë shka të këshkrimi, është koha që zbëlonë vërtetën dhe të pavërtetën, bardhen dhe të zezën, kështu është. Unë e thashë, unë e poezi nuk di me shkrimi. Po mirë, këtu në Zvicër, dhe të tashë ti je këtu në Zvicër, jam i bindur me sigurin një kodë dhe qëndroni këtu të vlau. Jo dhe shumë, a? Jo dhe shumë. Apo ndoshtë ta shkoni me vlau në tashë në pushime atje? Po, sigurisht dhe këthejemi andej. Po. Se me siguri prindet presin atje me dëshirë, nuk është vetëm se djali, po jënë nipat apo mbesat. Sigurisht. Mark, qka është e ardhmja jote? Ku me ndonë që ti jesh aty ku duhet t'jesh? Me ndonë që jemi vetëm Marku, kështu në radhë parë, jemi aji Marku original që është dritane dhe që ka qenë. Ku do shkojmë, dina i naltë, si për nuk e dim neve, do mundohemi për mirë, sigurisht.
Po, këtu në Zvicër, keni pasën ndë një takim me dikën nga shkrimtarët, apo ndë një ekspozitë keni vizitu, që të shifni pak si zhvillohet atje tek ne, këtu ndështë jenë do forma tjera. Ishën javën që lamë, dhe thot, ishën në Cëri, dhe kisha një ftesë atje se po promovonin tre libra atje. Dhe takova një mikë e timin shumë të mirë, një shkrimtare romanciere, Barbara, cila vepron dhe jeton në Gjermani. E përshëndesim Barbarën, është mike jona. Përshëndetje Barbara. Edhe është dalim i madh, është dalim i madh. Tu, jo që kishte një Ku e shifni atë dallimin ju? dalimi është se kishte mungesë të informacionit tu. Për të bërë një tamam një promovim si duhet, sepse ishte një mas shumë e vogël, faktikisht. Ishim aty edhe mungesë e informacionit, ndërsa në Kosovë bëhet një informacion më hershëm, edhe njoftohen njerëzit me kohë që kush do, le të vijë aty. Pastaj në promovime atje nuk shoh që libri shitet në promovim, sepse ai që shkon në promovim ka shkuar të bëjë një nder. Pagzohet ai libër. Aty e merr atë pagzimin ai libër dhe ec tutje e merr atë vulën. Po këtu ishte diçka më ndryshe, po shitin edhe librin promovim, gjë që kam rastisur pak e fare. Fare më mirë themi. Çka mendon, është mirë apo keq? Jo, nuk është mirë. Nuk është Nuk mirë. është mirë sepse në promovimin e himnit kohës që mbajta në 2015, në 29 gusht, kam falur 125, mos qofshin mu përmend kur, po ata njerëz kanë ardhur për mu. Kanë ardhur për ty, kanë ardhur ata njerëz të mbështesin ty, apo të shohin vetëm se çka ka bërë Marko? Kanë ardhur për të më mbështetur, sepse kam pasur njerëz shumë të njohur, shumë që më kanë përcjellur, kam pasur njerëz edhe nga Mitrovica me moshë shumë vjetër që ka ardhur enkas për atë. Po mirë. Që është njerëz ndër ta që mund t'a përmend dhe t'a përshëndes, është djali Isa, Mulla Idrizit. Është mik i vjetër aty që kam në rrjetet sociale dhe ka ardhur, ka një moshë shtyrë, po ka ardhur nga Mitrovica atje, ka ardhur tek unë. Mirë. Edhe ne përshëndesim. Çka në faktu ne vetëm se deshtat ndërlidhen, secili ka ato mendimet e veta, e shef me syt, me mendjen e ti gjitha situatë, në fakt se në rrasë dikush vjen të mbështese ty, edhe ti i dhuron atine, nuk është mbështetja ajo. Jo, Apo? është në mbështetje, sepse ai ka ardhur mbështes ty dhe ti po është përblen me një thjesht me një diçka që ai ka ardhur për të. Dhe ai vjen nga një të merr një rrugë të largët dhe të mendoj se sa do është të marrë ku librin promovim. Nuk është gjë e logjikshme kjo, sepse është Pikrisht është ky është dallimi. Unë me qëllim po të pyes se ky është dallimi mes Zvicrës edhe atje tek ne. E po, duke i marrë Çka në parasysh. fakt në rrasë vërtet ti ki kriju, ti ki veprue, Po. ti ki pru në dritë diçka, ajo duhet të shpërblehet tek ti, jo të Po dhurohet. jo në ditën e saj. Mundet edhe ditën e saj tjetë, nuk luroj Me si kushtet mik. që janë në Kosovë nuk pajtohem me këta. Pa diskutim, unë pe flas për këtu. Mirë, për këtu po Po, flasim, do të po flasim për këtu, ajo është një mbështetje, sigurisht, që kanë sigurisht. fakt se ti, për një vëllim, ti ke shpenzimet më dha. Po sigurisht. Është kohën pytje, është derisa të shtypët, ajo të kushton ty, gjithë qka kushton të këti. Paktën, ai mik i cili vjen, do thot, në atë promovimin, që ti e zhvillon, paktën të shpërblihet ajo dhe ta mbash veten ti aty ku duhet. Jo, unë për vete nuk e kam preferuar këtë, nuk e kam bërë dhe nuk do ta bëj këtë. Nuk... Për në promovim, jo. Promovim, jo. Sepse ti do i drejtohesh tregut pas promovimit. Dhe u shpërbleve se shpërbleve e tregon vetën atje. Se ata që kanë ardhur është një masë e vogël. Në Zvicër këtu, kështu zhvillohet, Por në Marko. Zvicër po se ka shumë pak që shkojnë në këtë drejtim, shkojnë për një promovim.
Ndërsa atje është pak më ndryshe, vinë njerëzit, sepse ndonjëherë edhe mungojnë, po s'kemi ç'bëjmë. Mirë, unë me qëllim të pyeta, shembull, është qëllimi që ti e vlerëson ndryshimin e Kosovës me këtu në Zvicër. Po, këtu frymojnë ndryshe, edhe mendojnë ndryshe në krahasim me atje tek ne. Dëgjoj, neve kërkojmë lexuesin vazhdimisht. Ne duhet ta gjejmë lexuesin tonë. Neve jemi në gjendje t'ja falim një libër, nëse ai e lexon. Ai lexon? Po nëse nuk e lexon, edhe po t'i jep 100 euro për atë libër, nuk ja jap. Kjo është dallimi im prej tjerëve. Në rast se e din se vërtet e lexon. E po sigurisht, tani duhet njoftohesh me lexuesin, për atë po them. Po. Uroj që si nga Marku, po dhe nga tjertë, gjdo libër, poezi, qoftë, apo roman, apo diçka tjetër, që vërtet tek ne të lexohet, vetëm se unë kam një përshtypje, këtu në Zvicër lexohet, numri më i madh. Atje tek ne, nuk du të them se nuk lexohet, mirë po, nduket shumë pak. Në Kosovë ke fjalën, po, është më pak, leximi është pak, se tash është shekulli i teknologjisë dhe merren të rinjet më shumë me teknologjinë. Mirë, po dhe teknologjia duhet lexohet për me mund me mrit diçka. Po, por libri nuk mund zaventohet me shkrimin e teknologjisë. A lexojnë fakt apo e mësojnë përmendsh teknologjinë tek ne? Mësojnë përmendsh më shumë se atë. Marku, në përgjësi të pyta ashtu diçka, nuk du ma te për unë të nëzjerë nga ti, ku në fakt ti e kje tash ardhëmërien të andë, dhe thot vitin 2017, mu e mbetet vetëm se të roj, që mos ndale shkur, shkrujsh, e ledzusi do të kërkoj e tyje, ata jem masa i bindun. Qka e pret Marku në vitin 2017? 2017 e ceka dhe më parë duhet dalim pak nga kufit, nga Shqipëria, në Shqipëria, Maqedonia. Edhe shofim edhe me ndonjë poezi me përkëthim shtu në gjuhë tjetër. Se ka marë pjesë ta një herë në fundit në një antologi që do të dalë me 500 poet, cilin vend zura unë aty që do të botohëm edhe poezia ime. Me 17 shkur dhe dala jo më duket. Êshtë kjo nga Kosova? Jo. Êshtë në Angli. Shpi botuse që e ka organizuar këtë. Dhe që do të marim pjesë 500 poet botror. Në vëllim poetik. Si cili me nga një poezi. Dhe aty zura ven me një poezi tim. Êshtë e poezi këtu? Jo. Êshtë e pa botuar. Dhe është të zbuloj mirë po. Jo, nuk është problem, titullohet Kryusit Lutjo, e cila drejtohet më shumë për paqën botë. Sepse dhe tematika është kërkuar aso, dhe unë e kisha poezin, jo që bëra për çka që u kërkonte, po e kisha poezin e tijë, dhe e dërgova, po u pranua. Po, si erdhe në lidhje me ata? Po, është një mikë imi poeta në Prizren aty, Juran Spaiu, është një poet shumë i mirë. Edhe i mjëftoj, mësa që Markë kështu është hapë një konkursa dhe do marim pjesë të unë dhe ti, sa nga Prizreni. Sa është në regullë. Pasaj, a je për ktheu, sepse është profesor, i gjuhës angleze, po është edhe vetë poet. Kështu që ja besova në përkëthime dhe tutje dhe e dërëzuam atje. Pasaj pas një jave, drejtuam në adresën caktuar, a këthion përgjigje që ishte renditur në vendin e parë kështu. Do sërë 500 poetë dhe të rënditë se shë aty mua më erë dhe disi si e ndërë më një fjarë. Po mirë është, një erë mirë është. A tha, a po dishtë në me shkrujtë? Jo. Shma është balafaqohë me këtë, kam shkrujtë rungë të? Po, është normal, aja mira, i suksesi gjithmonë njerin e detyron të mendohet se është vërtet ati ku duhet, është vërtet ati ku të tjerët e vlerësojnë, mirë po në rase nuk ndërpritët dhe të puna, a i sukseset janë pa diskutim edhe
e tregojnë veten. Kjo është që neve po don Marku ta ndërprej, nuk mundet sepse nuk i kjo nga Marku, kjo është këtë esenca saj. Kjo të detyron, po, të thotë detyron Marku. Po, po, detyron. Ka ndodhur në punë, ka ndodhur në shoqëri apo në vende ku kur isha i zënë me punë. Pa tjetër më është dashur që këputëm një 5 minutë që dhe shkruaj. Mark, sa është përqindja shembull e popullsisë atje tek ne, cilë të miren me shkrime? Dhe këtë pytje të bëj ashtu në mënyrë spontane, e lirë, po, po, sigurisht. Sepse gjdo shtëpi për momentin ka filluar të ketë nga një këngëtar atje tek ne. Po, artista, poet... artista në përgjësi është në mbushur vendi. Është në mbushur vendi, po të thash më parë se koha i zbulon ata bardhën dhe zezën e bën dallimin aty, po si cili mundohet në atë vetën e jep atë maksimumin e vetë. Mark, ke diçka dhe për të shtue? Unë vetë se ju falenderoj shumë për ftesën që më keni bërë, për gëzë për emisionin. Diçka më tutje, vetëm ti përshëndes njerëzit që më kanë mbështetur vazhdimisht, sepse këta tre vëllime poetike janë bërë me ndihmën e mërgjimtarve këtu, shqiptarve, cilë në mënyrë vullnetare kanë shprehur dëshirën që marrë ku dalë me të parin, dytin dhe tretin libër. Dhe çdo herë më rrinë gati, si thëmë me një fjalë, marrë, kur dhe dalësh këtu na ke, kam mi shumë të mirë. Librin e parë, mos harroj të cek se është njëri iniciator, Kol Pali dhe Divanaj, cili jeton në Gjermani. A im ka marrë iniciativën dhe ka financuar këtë libër. Dhe sa erdi vëllimi i dytë, cilë një miki imi këtu në Zvicër, duka gjinë Qollaku, falenderoj shumë atë, edhe shprehu dëshirën që mblodhi disa miqtë vetë këtu, bërë një grupë dhe financuan librin e dytë. E libri tretë, ndimoj dhe motra, pasaj, reagoj dhe familja kështu, edhe ishte... E panë se Marku ja vlen me mbështeta, po? Po, ishte edhe përsëri vazhdoj ai Kol Pali, si në parën, si në dytën, si në tretën, kështu, po mishtë këta donator, falenderoj shumë se pa ta ndoshta me libër në dorë nuk do isha ndoshta me një, është problem, sepse kur je pa punë, nuk mund është ta arrish atë, se mire the më parë, është një procedurë e kësaj, është jo lektori, jo redaktori, jo botimi, shtypi, është dizajni librit, gjitha këto që kushtojnë, pasaj vëllimin kër do del aty, do dalësh me 2-300 copë dhe janë gjitha ato mjetë. Keni ndo një prosi për teleshikuesit, cilët do të shikojnë, do shta ta din pak, marë kush nini kush? Porosi, që punojnë atë veprojnë me një mendim dhe me një qëllim drejt, pa dëmtuar askë, pa menduar gjëra negative. Japë gjithë shkan nga vetja që e ndjenë. Dhe shpresojmë që tonë lexuesit, se neve pa lexues kemi gjë. Atëre pra, teleshikues, ishte kjo porosia e Marku Zhnidhit. Nga unë, ju përshëndes deri në emisionin e radhës, miru pafshim, e Markut i dëshirojmë vitin 2017, që mos i ndalet dora kur të shkrujtën. Suksese pra. Faleminderit. Shumë faleminderit pra. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë.